Bashkia Korçë vijon të mbajë një peshë kryesore sa i përket ekipit të Skënderbeut sa i takon anës financiare. Në mbledhjen e fundit të Këshillit Bashkiak të Korçës, këshilltarët votuan unanimisht pro përritjen e fondit që çdo vit bashkia i akordon bardhëkuqve suke e kategorizuar në zërin dieta dhe shërbime. Këtë vit me buxhetin e 2024-s Bashkia Korçë i ka akorduar klubit të futbollit Skënderbeu shumën prej 175 milion lekësh të vjetra për 10 muaj aktivitet. Një rritje konsiderueshme krahasuar me vitin e mëparshëm, kur korçarët luanin në kategorinë e parë, kur fondi limit i akorduar nga bashkia ishte 137 milion lekë të vjetra. Në kushtet të tilla, televizioni Sot Shtat ka zbardhur edhe zërat e këtij fondi, duke mësuar se kjo shumë do të kalojë si pagesë mujore për lojtarët dhe stafin bardhëkuq. Në total janë 30 persona të regjistruar dhe në përputhje me listën e federimeve të dorëzuar në Federatën Shqiptare të Futbollit që do të përfitojnë pagesë mujore prej 575 mijë lekësh në muaj. Në lidhje me pagesën nëpërmjet këtij fondi të dedikuar për ekipin e parë të klubit të futbollit Skënderbeu, Bashkia Korçë merr përsipër pagesat për 10 muaj që lojtarët janë aktivitet duke mos përfshirë 2 muajt e pushimit gjatë verës kur kampionatet janë mbyllur. Në kushte të tilla ndaj presidentit Ardian Takaj, që ka shumicën e aksioneve në klubin Skënderbeu, vjen një ndihmës jo e vogël nga ana e bashkisë, që mban një peshë të rëndësishme sa i takon pagave të futbollistëve dhe stafit bardhëkuq.